Me jetu të pastër, me jetu i pastër. Me jetu i pastër, në do me thonë, në atë kuptimin që po jetojnë tash do të pastër. Se bre po e pi atë raki, tha. Po po e pi, tha, gjama, e di shka ka, po e pi, tha. Po barem kurkuj s'po i mendoj keq. Po e pi, tha. Po barem kurkuj s'po ja mendoj të keqen. Shiko tash? Shiko sa ka arrit me ditë ki. E qiti, unë nuk i thom intelektual. Këti hala më herët, kisha me i thonë me shokët e vet in, intelektual. Ki s'mundet me qenë intelektual. Se edhe intelektual edhe rakiqi s'mundet. Po ki s'ka mujt me hetu, se para se t'i baj keq tjerve, s'ban me i bo keq vetvetes. Ki e ka humu vetveten tu i bo keq, edhe po, po lavdro se tjerve s'po ju baj keq. Po tja, tjerët ma shumë se vetveten i do. Ti kur ke, ti s'ban me m'dash mua ma shumë se vetveten. Ti duhesh me dash veten, ti duhesh me shpëtu veten nga e keqja, prej smundjeve si kanerizme e tjera, duhesh me shpëtu veten, pastaj mu me më këshillu. Ti e ke myt veten, po unë e pe pi, po tjerve barem s'po ju mendoj keq. Allah, Allah, sa i mençur, sa talent i madh ki. Edhe ki harron, nuk ka çudi që ki ka uniformë të veshun, uniformën, cilën uniformë? Uniformën që t'shtin n'xhennet, Se po u veshe me uniformë ti je një, ti i xhenetit, mos i të ishe musliman e kam fjalën. Si të kishe besim, ti je i... Ajo është uniforma e garancës hyrjes në xhenet. Kështu e ka emnin, se unë s'e kam maru këta, kështu e ka emnin. Uniforma e garancës që shtin në xhenet. E tashti, një, unë e kam vesh ata, edhe ja, e kam vesh uniformën e garancës për në xhenet, se du me dek me ta. Ama edhe një shishe raki me vetë. Hajde tash, urdhno tash. O i dash, urdhno tash, hajde. Ku s'e shpjegon? Çka kjo punë këtu? Çka kjo punë këtu? Mundet. Nuk s'ka xhennet mo. Kjo është humbje. Kështu pra unë i thom djalit tonë ti në këtë rast me durt e tua e ke humb vetveten. Edhe prej teje shumë pak pritet. Shumë pak pritet e ke humb vetveten. Kjo është sikur ai njeri i cili ka ndërtu një shpi të bukur, po inxhinieri i cili ja ndërtoi, duke e ndërtu shpijën ja minoi. Kështu kjo punë, ai që ja ndërtoi shpijën ja la minët mrenda, ai kur hini me fëmija ditë i eksplodun ato, urdhno tash pra. A hini n'shpi t're kja? Ti ke hi me uniformën e cila t'shtin n'xhennet nëse vitesh me ta, po e ke gotën e rakijës me veti, ta dish si je i miniratëm, Ti me vdekjen tane eksplodon për gjithmonë mas mo. Sa prej tije?